Gjithçka kishte investuar ndër vite i humbi. Njëqind hektar tokë bujësore, e mbuluar 5 ditë nga ujë, nuk mund të rikuperohet më. Dëmi që ka pësuar Alfred Alimadhi nga reshjet e rëna në fshatin Gjorm të Kurbinit, është në vlera të mëdhaja. Leku im është në ajër, ka ikur, ka shkuar dëm normalisht, sepse të ri 5 ditë, çdo lloj bimësie në ujë, nuk mund të rimarë veten dhe nuk mund të ribëhet përsëri. Uj ka deportuar edhe në fermën e ti, të gjithë të korurat e grurit janë përmbytur. Ka hyrë ujti dhe kishim dy ditë që kishim korë grurin, au përmbytë edhe këtu në ashtë lagur gjithë shka, në ashtë bërë, si thua, dëmi madhë ekonomik. Alimadhi thot se gjithë kjo erdi nga mos ndërhyrja e bordit të kullimit për të pastruar kanalet. Mos ta në englizonin këtë situatë të vinte dhe që u bën 5 ditë që jemi në ujë, por duhet ishin funksionuar, si tu ashtë kanalet, kulime, më thetë tash të gjitha, sepse shi nuk është herë e parë që bie në këtë zonë. Të dëmtuar nga shiu i rënë, janë edhe fermer të fshatrave të tjera në rrethin e Kurbinit. Ata kërkojnë ngritjen e një komisioni për verifikimin e dëmeve në bujqësi dhe blegtori.